Situata e pandemisë ka shfaqur tendencën për kultivimin e bimve narkotike. Kështu shprehur prefekti i qarkut të Vlorës Flamur Mamaj, sipas së cilit grupet e strukturuara kanë nisur hapjen e vendeve dhe përgatitjen e terrenit, por deri më tani nga kontrolli i vazhdueshëm i strukturave të policisë nuk ka nisur procesi i mbjelljes. Ka patur tentativa të grupeve, të cilët duke përfituar nga pandemia, kanë tentuar të merren me këtë vepër kriminale, por angazhimi total i institucioneve të shtetit dhe i drejtorisë vendore të policisë së qarkut bashkive ka evidentuar dhe janë marrë masat paraprake për t'i thënë jo këtij fenomeni kaq negativ dhe kriminal në gjithë territorin e qarkut. Nuk na rezulton mbjellja, pasi të gjitha strukturat shtetërore, duke filluar që nga inspektorët e zonës, inspektorët e pyjeve, kryetarët e fshatrave, kryetarët e njësive administrative, policia bashkiake, administrata e zonave të mbrojtura, janë një sër institucionesh dhe grupet e punës në teren të cilët po punojnë fuqishëm dhe nuk kanë lënë as një cep të territorit pa kontrolluar. Aktualisht nuk në rezulton bjellja, sepse janë njësër institucionesh në teren dhe s'kan lënë as një cep pa kontroluar, tha Mamaj. Mamaj gjithashtu evidentoi punën e bërë në këtë drejtim me qëllim zgjesimin total të fenomenit të kultivimit dhe trafikimit të kanabis. Na rezulton që ky fenomen në qarkun e Vlorës është pothuajse zero. Kjo zotë thot që nuk ka patur tentativa, të cilat organet lizbatuse duke përfshirë të gjitha organet, të gjitha institucionet e task forces, po punojnë në këtë drejtim dhe jemi në një situat pozitive në të gjithë qarkun e Vlorës. Me atributet e kreut të task forces së qarkut, Mamaj thotë se të gjitha strukturat nga policia deri te kryetarët e fshatrave janë të gjithë në teren për të evidentuar rastet e kultivimit të kanabisit.